Shumë largë është ai. Edhe sot largë, a? Uuu, Largë pse po, pse... A ne pse po shkoni atje, bro? Pse shkove ti atje? Ti nxojmë, bro. Ku janë lëm? Nisë, të qysh. Gutu, gutu, gutu. S'kam. S'kam thuma, bro. Jo, jo, shkum krejt. Ja, ja. Ko po alo? Edhe një është dikon. Rasim Ari, fillu ma Adnan, jam vesina me të këshyrë se blak më ka foti kush. Blak ty të ka... Adnan, Arifi... Ska shanca vla qka. Qa po të ka bro, e, qa asti e, asti e. Nuk ka shanca e që Adnan. E që që bro. Absolut, gjasa teorike s'ka. A shkun krejt? Qit shpi është jo? Jo jo. Qa është shoku ja tyde? I duhet sa për keta. A na e ti pojmë përsh. Cila shpi bro? Falem derit shumë më të men. Kur ma ke këtu from qatë kongë. O, erdh! Kerr, kerr, kerr. Ama një dikush një skobra, ka? Qa, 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 qa. Po, ama pëse të më të vjenë personi dy herë për njësë me fart keshë ka të vjenë. Qynat, qynat. Tre veta. Tash mui më po fosh. Gjuj granata. Shti një mrena, shti një mrena se s'kam. O, një në shkoj finish. Qëtu janë? O, yeah, boy. Firi, ato si i atë. Po për shë një është. Vish një arë mani mas murit, gurit. Mas gurit, gurit. Qa jo? Mu arë zhjua në firë shek të burë unë e pshej. Me snipe. O me snipe më tosh, ku më tosh me kap. Se dy i rëzova. Më s'paj ka arë. Qa s'ke da bo zofer, që s'o e përlu të duhe. Qo nisi në ofero? Jo e më se pështë, bo, li që atë. Ku udra plak, që që a thej, ka së më kini bo zofer ishte. Që ta shë ke këto që. O, që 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 kërë, kërë. O, ama avëmër! Oh, shit! Avëmër ma ka... Sla nga me krye që ato bisjen, që i këna post me kohën liker. Zoten, ku e ki morë që të avëmër? Posh, zoten! E ne mija mërë që jërë atë të ne pruni? Posh, një Allah! Pasha Allahoj, për! Ku? A pëndën? Qili, kës qili! A pëndën se unë e ahongra kryet një dhe sa me thonë, u, shit! Ja, hej, s'pëndu, dhej. Ta jafi, bro, pa problem. Ja, s'pëndu, dhej. Na la me kohën që atë kërë që e kim bisjet me kryu. Osh, nuk ka dole jo, bro. A kini pita? Jo, ki ke rionë që e kimi pavla. Jo. Më s'paj gore, e bitë që ato. Jo, vëllaj. Asë në alë qëto, bro. Vetë i shkonë. Po
Po vet kjo. Vallaj Albin Kastrati i çmir se ka. Oh. A çfarë thonë gjithë o çali po? Po. Ha ka çaj jeti. E vu. E vu. Vu. Oh yeah boy. A u gra çuti në transmezale? Ka? Çuti nga këndi parts. Oh shit. Spa qëtë kryet, oj shkrejet. Ko e në ullë, ka pëzën të imo. Enemies ahead. A vishë të pa dikon. A shkim po ashtem, shë pa hollë të lëmë. Po bro, killat bro, motorrat jem pëjtje. Shumë këqim, shumë këqim. Në një killer kam valoj. O harë. Se dhe vise ka desht. Po mëten, të luftu i vrajt e ti kush të. Jam e mët. Po i vrajt e ti kush të. Zarpe i shpija i ka gjujt, bro. Qim për qim. Watch out! Oh, nisi maj qartë një më hollës. Po solo, bre. Edhe një komë të honë lau. Oh, yes, dhe nuk. Që ma vraj ti? Oh, da është tonë me vraj. Po dhe me ti po më të vraj, ti edhe pisë. Pa kiti ja, 7 kila i bote. Po dhe do të mi po përmi mor 5 dhe 3 vete janë, pra. Ko është ashtu, a zvona i gore, a? Jo mëra do me zvona i gore. Përmi me, a? Ku ta, qysh? Po kisha i gore, po që e tre vete i ko? Po qysh, ta, qysh? Mark the location. Pik, që ato e ki, vraje. Sa është më pik që ka fol? Që, ja, në oke. Po vraje, lëmë se njëri, a? 500 her jem du t'a bojnë e mjëm, jo. Po s'pesho bro, nuk pesho. Bro, në pyjt janë 50 motora bro, ku me pa. Ani ato e qujnë bro, ato e qujnë. Unë dhe vesh që e pona me kalzu që e ka ba vëmën me këtë besash. Jo e qujnë tybe. Qfar qujnë e ato? Shku për ufëll ma. A po përna i gara më nja, me mua. Nja ka vrish kë, ka një ka vrish. Ai gara. Bro, lëm, lëm. Çë, çë lëm, mas kësaj be. Çë. Watch out. I nuk tash atë. Po. Po si gjet. Bro, lëm, lëm. Çë, çë lëm. Watch out. Ej, nes, çfarë presion? Nes, mos vaj gore. Si ti po watch out kesh. Po, zot, do të jam të vaj gore, valla. Un kish shpejo. Po, do të çë. Çë, po ti di ç'po dal. Edhe joni tjetri qysh. Po dal. Çat shtëpi, vetë tjetri qysh. Çatë. Boom. Ja kom rrug, të të rrug të gi, bravo. Oj, snajpe, bro, për të kram. Eka, boss, snajpe. Eka, boss. Mësi pësën i misit, Alfonsi. Alfonsi të broni me që starë sa. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I go. Never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in.